Shtabi kryesor i qendrës për menaxhim me kriza pas kërkesës së Ministrisë së Shëndetësisë mbajti mbledhje për ruajtjen e disa objekteve të caktuara në këtë gjendje krize. Drejtori i qendrës për menaxhim me kriza Stojanço Angellov tha se është vendosur që MPB së pari të vizitojë objektet shëndetësore si dhe të bëjë plan për siguri, por vendimi është që ruajtja e spitaleve ku bëhet shërimi i COVID-19 të jetë 24 orë. Ai theksoi se plani aksionar do të zbatohet nga ana e MPB-s, ndërsa ushtria vetëm do të asistojë policisë. Ka se raboti za angazhman na armijata za održuvanje na redot во здравствените објекти, оному каде што ќе побара Министерството за здравство или на други стратешки објекти од областта на здравството или одредени магазини каде што би имало здравствена опрема. Значи, припадниците на армијата нема да бидат вооружени, нема да го плашиме народот, туку тие ќе бидат тука да и помогнат на граѓаните да не се создават непотребни гужви или евентуално да превенираме создавање на хаотична состојба. Për nevojën e ruajtjes së spitaleve private, ato do të vendosin bashkë me ministrin e Shëndetësisë Shtoj Angellov. Ai bëri thirrje të mos krijohet panik, pasi siç tha, situata është nën kontroll. Ние во болниците немаме нарушување на јавниот ред и мир, имавме некои осамени инциденти, но сакаме да превенираме однапред, да ја намалиме гужвата за да можат здравствените работници непречено да работат. Për planin aksionar të shtabit kryesor të QMK-s, gjegjësisht mënyra se si do të përballet me krizën, do ta konfirmon Komiteti Drejtues i Qeverisë.